Mëngjes, mirë se vini në Vila 24. Po, Ida, mund të më kapësh dorën. Po, kështu më qëndrojnë ekstremitetet. Do të gatuaj, që të ngrohet. Që të ngrohet pak. Po, ti ke nisur nga puna për të gatuar. Kam nisur nga puna unë, sepse doja që të skuqja pak qepën para prakisht, dhe ndërkot e qepa do të shtoj karotat. Qfar do të bëjmë? Zbutur, ka marrë gjurë të bukur, qfar do të gatuash? Ka marrë gjurë shumë bukur. Do të bëjmë një recetë kripur dhe një recetë ëmbël. Recetën e ëmbël e keni fantastike, janë petullat me mollë, që është një recetë klasike e mollëve, që i presim, u heqim, mbushen, i presim në feta, i kalojmë në miell, do t'i kalojmë në qullin që do të përgatisim dhe do t'a tregojmë këtu, dhe do t'i skuqim. Dhe ndërkohë andej nga ana tjetër... Apo shmeri një aromë të mirë e gjithë shtëpia. Sepse i shtojë dhe shqeqer pluhur dhe kanel lartë dhe dalin fantastike. Ndërkohë andej, jam duke zirë në fakt patatet, ja ta heqë pak të këtu se këto nuk janë patatet. Ja ku janë patatet. Atëherë, jam duke zirë patatet këtu dhe... Çfarë do të bëj? Po na digjet qepa Ida. Byreku në çobanit. Lëre qepën, po shtoj karotat. Shtoj më një herë. Atëherë me një shpejtësi të paparë e nisim me energjinë gjithmonë mëngjesin. Atëherë aty jam duke skuqur një qep dhe një karotë. Çfarë do të bëj? Do të bëj byreku në çobanit. Byreku i çobanit nuk është traditë shqiptare, nuk është një recetë shqiptare, është një recetë angleze në Mosgaboj dhe në përkthim në shqip quhet byreku i çobanit, sepse ka mishin, ka këto perimet, bizele. Çfarë do si do të procedojmë? Aty është duke u skuqur qepa bashkë me karotën dhe ne më njëherë do të shtojmë mishin e grirë, do të shtojmë bizelen, do të shtojmë salcën dhe më pas do t'i bëjmë një do ta bëjmë pak kremoze duke i shtuar miell dhe ujë. Gatuan recetën origjinale apo ke ndërhyrë në të? Është receta origjinale kjo, se ne në Shqipëri nuk kemi gatuar ndonjëherë byrek me bizele për shembull. Po pra po, është nuk është byrek tamam sepse kjo masë do të vendoset më pas në tavë dhe nga sipër do t'i shtohen patatet, të cilat un po i zihej dhe do t'i bëj pure. Do me thënë, e kam bërë pak paraprakisht të procedur po, në mënyrë që... Po, për të fituar ko edhe nuk ka nevoj të tregoja misa dhe se zhjen patatet. Apo se skuqet qepa. Të gjitha zonjat e din këtë proces. Atëherë. Të thjesht. Tu, do të skuq tani 500 gram mish i grirë. Po. Një qep, një karot, do të shtoj dhe një dorë bizele, aqë, dy lugë miell dhe kam aty 300 ml ujë. Mielli bashkë me perimet edhe me ujin, do t'a bëj kremoze. Këtë e vendos e shtroj në tavë. Po? Zihej patatet, i bëj patatet pure, do t'u shtoj brenda 100 gram djath guda, djathi që shkrin, dhe do t'i shtoj edhe një gotë qumësht. Ndërkohë, do t'i aromatizoj me kripë, piper dhe rozmarinë. Fantastike, një kombinim një shkëlqyer. Atëherë, të presim që të skuqet mishi këtu, ndërkohë, që ti vazhdon këtu, patatet po zje, ne kemi ko akoma, unë do bëjmë qik mollët. Ja, të shohim recetën e ëmbël. Këtë kam treguar edhe herë tjetër, këtë mjetin, mjeti quaj këto gjërat që na ndihmojnë shumë në gatim, mjetin nga teskoma, me të cilin e pastroj mollën këshu në sekondë. Kemi bërë edhe ruan edhe formën të papreku. Kemi bërë kungujt e mbushur me këtë, ne? Po, më kujtohet, edhe kanë dalë të shkëlqyer me atë salcën e mrekullueshme që ti përgatite me limon. Po, me salcën, me limon edhe me vezë. Mos kujtoj që i harojnë recetat që gatuhen këtu. E bëre në shtëpi atë? Atë nuk e kam bërë ende në shtëpi. Jo, se tha do t'i bërë. Nuk doja të thoja një të pavërtet, por nuk e kam gatuar ende. Atëherë, sushi do t'i përgatisja për ditëlindjen e bashkëshortit tim. Dolëm për darkë jashtë, nuk e gatova dot. Ja kështu, ja kështu, bruna që premton dhe nuk bën gjë. Jo, po, shiko, gatuaj unë. Po, po. Donë se nuk kam gatuar pikërisht këto receta, kam gatuar recetat të tjera. Ja të shohim se si do t'jetë kjo byreku i çobanit, se ndoshta përgatisë këtë. Është shumë mirë, kjo është fantastik dhe do t'a shikosh se sa kollaj bëhet, po marë pak një tik, sa të pastroj këtë pjesën këtu të mollëve, brënda, që nuk e hoqa, dhe do t'i pres në feta. Mrekullin. Si duket, po, ingrojë duarti. Jo, po shikja se mos vaj, po merte temperaturë, po jo është... Jo, vaj pastaj, kur të mbaroj edhe ajo, do vendos tiganin aty,
dhe do skuq këto petullat fantastike. Ndoshta do të na digjej vaj. Mirë, shohim edhe një herë grafikisht të byrekun e çobanit, se cilët janë të gjithë përbërësit që na nevojiten. Një qepë, një karotë, 500 gram mishi grirë, 2 lugë salcë domatesh, një dorë bizele, 2 lugë miell, 300 ml ujë, rozmarinë, kripë, piper, 4 patate mesatare, një gotë qumësht dhe 100 gram djath gouda. Këta janë të gjithë përbërësit që nevojiten për të gatuar këtë recetë që Ida propozon sot për ju. Është një recetë shumë e shijshme, Ida e ka provuar edhe më herët. Shumë. Si çdo recetë tjetër që e sjell në shtëpinë tonë dhe pasi rezulton një recetë e pëlqyer nga cilido që e shijon, e propozon edhe për ju, kështu që mos hezitoni ta gatuani. Të gjitha recetat e Idës janë të thjeshta për të përgatitur dhe shija është e pa diskutueshme. Dojnë qik mollë. Po ja, po e marrë. Na, na, na këtë, na këtë. O, bo, bo. Dhe ka një arsye pse më dha këtë, sepse nuk e ka formën perfekte, se dojnë që të ketë një realizim perfekt të recetës edhe në dukje. Po faleminderit. Të bëfë të mirë. Në Bruna, si po shkon mishi? Ka akoma mollë këtu. Të duhet edhe pak, sepse është ende i kuq. Tani me një dorë të razoj, me një dorë ham. Atëherë, po thuaj se është gatuar mishi. E lëmë që të gatuhet nga dalë dhe ne, sepse çdo recetë këtu realizohet. E kanë parë, kush na ndjek, e ka parë dhe në Instagram që ne fillojmë pastaj edhe i konsumojmë të gjitha, i shijojmë ashtu si që duhet. Atëherë, po unë nuk tem parsye që recetat e Idës janë më të shijshmet. Këtu po shtoj bizele, një dorë bizele, dhe do shtojmë edhe salcën. Edhe salcën e kam këtu, pak sa të skuqen, dhe do ju tregoj. Kjo ishte faza e parë. Faza e parë. E përgatitjes së recetës. Dhe shumë e kollaj. Ndërkohë, do kontrolloj pak patatet. Po. Nëse janë zjerë dhe t'i heqë. Kemi akoma kone, Bruna? Nëse do të tregosh edhe një proces tjetër, për para se të shkojmë në shtëpi ëmbla shtëpi BCTV, na oriento. Atëherë, thjesht nuk është se dua të tregoj një proces tjetër, por thjesht patatet, patateve do t'u shtoj djathin, këtu do t'i shtyp, do t'u shtoj djathin, kam 100 gram djath guda, dhe do t'i shtoj dhe një gotë qumësht, këto. Dhe do t'i bësh krem. Po, ndërko këtu dhe këtë procesin, këtu po shtoj 2 lugë gjelle miell, dhe atë ujnë që keti aty. Po. Kaqë. Të duhet tani? Do t'i lë, po, do t'i lë që të, ja, do t'i lë të zjej, do shtoj kripë, rozmarin dhe piper të zi. Kjo do të bëhet kremoze dhe kur të kthehemi do ju tregoj se si bëhet lidhja. Pra, shty patatet, shtoj 100 gram guda, një gotë me ujë, kripë tek pureja, pak vaj ulliri dhe e kam gati. Kur të kthehemi ju tregoj se si do të bëj shtrimin në tavë të byreku të çobanit. Mrekulli, shkojmë në BCTV. Në kuzhinë, rubrika çfarë ka për drek, dy receta sot, një recetë e kripur dhe një recetë e ëmbël, një aromë me shkëlqyer nga shtëpia. Ju propozojmë që këto dy receta t'i gatuani edhe ju, të thjeshta të shijshme kombinime perfekte. Atëherë, mos më diq. Jo, nuk të djeg. Jam gati këtu që të bëj edhe lidhjen e byreku të çobanit. Për të gjitha ato anvisat të cilat tani e kanë hapur televizorin dhe nuk na kanë ndjekur, kemi skuqur një qep, më pas kemi shtuar karotën, një karotë të dyja të prera në kubik, kemi shtuar gjysmë kile mish të grirë. Një dorë bizele i kemi skuqur bashk dhe më pas kam vazhduar me 2 lugë gjelle salcë domate, kam vazhduar me 2 lugë miell dhe me 300 ml ujë. Të gjitha këto, po ta shikoni, janë bërë këtu, janë gatuar, janë bërë kremoze, kripë, piper të zi, që s'po e shoh. Ja kripa këtu. Kripën e shtova, por piperi nuk po e gjej, ja ku është piperi. Kripë, piper të zi, pak rigon dhe gjethe rozmarine. Kjo është edhe gjysma e byreku të çobanit. Ndërkohë nga ana tjetër, kam zjerë
4 patate. I kam shtypur nëse nuk keni atë shtypsen, e bëni me pirun. Po. Kështu, i kam shtypur dhe shtoj këtu kripë. Tek pureja, shtoj kripën, shtoj 100 gram me djath gouda, jaku është edhe djathi, dhe do të shtoj edhe një gotë qumësht. Mm-hmm. Edhe qumështin e kam këtu, dhe do t'i trazoj. Po, dëgjojmë se çfarë thot Brikena Gjigja, po, nutricionistja për vlerat e kësaj recete. Ida përfundon procesin dhe kur të themi, mendoj se është koha për ta vendosur për ta, në tava, po jo? Po. Dako. Përshëndetje, receta e ditës së sotme, kemi një byrek me mish të grirë, perime, karota, qepë. Nuk do t'i ndahemi byreku, si jemi tradicional shqiptar, e kemi huazuar apo jo, është një element shumë i lezetshëm në kuzhinat tona. Karbohidrati kompleks dhe gjithmonë do t'a theksoj që gjithë njerëzve t'ju fiksohet se çfarë ka vakti edhe se çfarë duam neve të kombinojmë në një vakt. Byreku i ditës së sotme i ka të gjithë elementët që ne të konsumojmë atë, dhe në rast se duam një supë me perime, një sasi 150 gram, 200 gram dhe jemi mjaftueshëm për të shkuar 6 orë ose 4 orë në vaktin tjetër në varësi të sasisë së byrekut që do të konsumojmë. Kështu që 500 gram mish i grirë, petët e byrekut dhe perimet bashk janë të mjaftueshme që ne të konsumojmë vaktin. Gjithmonë do ta theksoj që mishi i kuq, një biodisponibilitet shumë të lartë të hekurit në gjak. Pak sa si 100 gram në javë është mjaftueshëm që ne të marrim ato elementët që na nevojiten. Pastaj të gjithë elementët yndyrorë që shoqërojnë byrekun, vaji gjalpi apo ndonjëherë edhe djathi që kanë, që normalisht unë për tabelat ushqimore kur rekomandoj e konsideroj dhe llogarisë për kolesterol, duhet të jenë në sasi të moderuara. Kjo është një thirrje për të gjithë personat që gatuajnë në shtëpi edhe që nuk i bëjnë gjërat me masa. Sa herë peshoj dhe kontrolloj dhjamin e organeve, më vjen goxha i lartë edhe në njerëz shumë të rinj. Kështu që elementet që vërtet duhet t'ju vëmë rëndësi është përveç se sasisë edhe llojit të yndyrës që ne përdorim në vaktet tona. Pastaj të gjithë gjërat e tjera në sasitë e nevojshme janë shumë okay për vaktin ton. Faleminderit. Faleminderit Brikena që na pasuron me informacion që të dim se çfarë konsumojmë, të dim se çfarë vlerash marrim, të dim se cilat janë kombinimet më të mira, si gjithmonë, pa e tepruar. Atëherë, kam shtruar masën që përgatitëm me mishin e grirë dhe me perimet. Po vendos nga lart puren e patateve bashkë me djathin gouda, që është i domosdoshëm sepse duhet që të shkri edhe të krijojë edhe atë ngjyrën e bukur lart, që nuk do arrim do ta tregojmë se si del i gatuar, por që mund të shikoni foton në YouTube në fund, në Balkan Web, edhe ta shihni se sa i bukur del, sa i mirë dhe është një pjatë festive. Një pjatë që mund të përgatitet edhe në fundjavë, mund të përgatitet dhe kur keni miq në shtëpi, për festa, për festat tradicionale, e përgatisni edhe për vitin dhe e keni aty, nuk përgatisni shumë, më pak. Po, se kjo është një masë vëgja e madhe, për një familje ndoshta do të duhe gjysma e sasis që është përgatitur. Po, edhe gjysma. Po, ne jemi shtëpi e madhe dhe... Ne jemi shtëpi e madhe këtu. Për kërësi e dhe... Gjitha jemi shtëpi. Atëherë, kjo është byreku dhe do të regoj çfarë bëhet nga lartë me këtë. Një byrek papet. Papet dhe nga lartë e bëjmë kështu, Bruna. Kjo është vetëm për efekt vizual, estetik, apo... Po, për efekt vizual dhe është... Ky byrek bëhet i tillë nga lartë. Ja, kështu. Kështu bëhet, në me thënë, nëse do të kërkosh një foto të shepherd pie në Google, në internet, do të shofësh që është, po, që është kështu. Punohet kështu. Mrekulli duket. Të lumë shënduar ti da. Me 200 gradë dhe pjekim për 30 minuta maksimumi, 200-220. E kam dorën me kripë, sa ta lej pak dhe rikëtë me petullat. Se do përqëndrojmë tek receta e ëmbël, do të gatuajmë edhe një recetë të ëmbël sot. I duam shumë mollët, janë petulla me mollë në këtë rast, dhe për tona nevojitet një kokërvez, një gotë qumësht,
gjysmë gotë me sheqer pluhur, një gotë gjysmë miell, 2 lugë çaj pluhur pjekës, 4-5 mollë në feta. Atëherë, këtu kemi pezën, siç e the ti. Po. Ne t'i largojmë pak edhe këto të dyja, duke qenë se përfundova me recetën e kripur. Po. Kemi vezën, kemi edhe qumështin. Qumështin. Bëra pak pisën. Nuk ka problem se merrem unë, do vë unë rregullisht. Okay. Do bëj punët bruna sot. Qumështin kemi sheqerin pluhur, gjysmë gotë me sheqer pluhur dhe këtu kam një gotë gjysmë me miell. Duke i trazuar në mënyrë që të krijojmë atë masën e petullave, vezën e duam, sepse veza nuk lejon që të na thithin shumë vaj petullat tona. Mua kur mi ka bërë mami këto për herë të parë bruna si kam grënë. Pse? Si kam shumë qejf. Nuk pëlqej? Nuk i dua, jo, jam më shumë e të kripurave, jo të ëmblave. Kjo është sepse nuk pëlqen të ëmblat, ose nuk pëlqen recetën apo rezultatin. Po, të ëmblat. Tani mami nuk e ka, më mban mend fare këtë, po e mbaj mend unë që ka qenë anë 98 ka qenë. Pas keni gatuar shumë herët. Janë në të gjitha librat e gatimit të vjetrat, janë këto lloj petullash. Është një recetë që është recetë e vjetër, është një recetë e vjetër shqiptare që jo vetëm shqiptare, për gatitin të gjithë këtë, mirë po dhe këtu është gatuar shumë vite. Jo vetëm molla e pjekur, po. Se ajo është sigurisht, pak më e zakonshme. Jo, ne mollë të pjekura nuk bëjmë, po... Atëherë, do t'a vendosim aty gati për t'u skuqur, ndërkohë po marr pak pincetën dhe po heq që tasin. Është një recetë e thjeshtë, është një recetë që përgatitet shumë shpejt. Shikoj tani çfarë bëj. Veçanërisht për ata që pëlqejnë të ëmblat. Harrova të shtoja pluhurin pjekës aty, kështu që po marr prap një rast që ta që të vazhdoj pak dhe të bëhen bashkë të gjithë përbërësit. Ndërkohë molla është gati, është në feta. Po, dhe mollën, ajo që bëj unë me mollën është që fillimisht mollën e kaloj në miell, në mënyrë që të marrim më kollaj brumin e petullave. E rrahim akoma, sepse ishte pak me... pak kokriza. E forcuar me kokriza, po. Po, dhe duhet jetë i tretur. Po, në këtë rast edhe mund t'a kalojmë në një sit, në një kules, nëse kemi kohë. Por nëse nuk kemi, ja rrajmë kështu, duke e shtypur. Po, që me që tate duhet kujdesemi po që miellin ta sitim kur e shtojmë bashkë me pluhurin pjekës në mënyrë që mos na krijohen këto. Po zojat në shtëpi mund të marrin pak më tepër kohë edhe ta realizojnë në trajtën e dëshiruar presioni i kohës televizive të kushtëzon hera herës. Atëherë, ta vendos këtu. Çfarë bëjmë? Kalojmë, vendosë atë, s'ka gjë. Se shtata e kemi, jo, e kemi të shtata. Dakor. Dhe jam këtu, ti thjesht do marrësh një pjatë bruna dhe do t'i vendosim në një karpecet në mënyrë që t'i kullojmë petullat kur t'i nxjerrim. E mbajmë temperaturën tek shtata, pra duhet temperaturë pak e ullët, jo shumë e lartë, në mënyrë që të gatuan edhe petullat nga brënda. Zhysim petullën e parë, e zhysim mirë dhe e kalojmë në tigan. Petulla e parë është eksperiment sepse provojmë edhe vajin. Po, në vërtet. Kështu që kështu ndodh edhe në shtëpi. Vazhdojmë. E pas ka marrë të vogël tiganin. Ja pra nuk ishte bërë vaj. E rëndësishme është të tregojmë radhën e punës. Si realizohet. Pa. Dhe besoj që për 2 feta moll është i mjaftueshëm. Është i mjaftueshëm, ndërkohë unë vendos edhe një fetë të vogël. Të vogël edhe. Po, kështu që e kemi menaxhojmë. E menaxhojmë më mirë. Bukur. Pra mielli lejon që të thithi më shumë brum. Thjesht duhet ta zhysim mirë. Ta kalojmë mirë këtu dhe pastaj, dhe në tigan për skuqje. Në tigan për skuqje. Si që the, ka vënd edhe për një tjetër. Pa. Aty. Avash, avash, ato do të fillojnë të fryen. Nuk thithin shumë vaj, sepse si që thash, veza nuk i lejon që të thithin vaj. Edhe temperatura është nga dalë që të mund të skuqet edhe nga brënda. Po, të gatuhet molla dhe nga brënda. Nga lartë pastaj i spërkasim me sheqer pluhur dhe me kanel.
Dhe është një, po, është një ëmbëlsirë dimërore shumë e lezetshme që konsumohet, bëhet edhe për mëngjes, por bëhet edhe si ëmbëlsirë në bazdite. Ta vendos pak të piqet. Byrekun të piqet. E shikoni, ka dalë fantastik, ka dalë shumë i bukur, bëhet edhe kjo lartë me pirun, që është recetë klasike, po ta kërkoni në internet, kështu keni për ta parë. Por të shpjeguar kaq thjesht në detaje, do ta mësoni vetëm përmes idës. Dhe në qoftë se nuk e keni ndjekur të gjitha recetat në hap pasapi, ju them që në rrjetet tona sociale, në Balkan Web, YouTube, mund të klikoni e të merrni të gjithë informacionin e detajuar se si përgatiten recetat e ditës së sotme dhe të çdo ditë tjetër që ne gatuajmë për ju. Atëherë erdha, unë mora këtë. Shefja. A duken perfekte. Petulla e parë. Ja. E kalojmë. Petullën e dytë. Kthejmë. Do t'i pluhurosim atëherë që të ta tregojmë. Edhe pluhurosim. Deri në fund? Po. Ja, të nxjerr edhe tjetrën. Në fakt do i pluhurosim kur i vendosim zakonisht në pjatë për t'i servirur. Atëherë e lëmë që të thithin aty yndyrnën e tepërt. Ta heqin yndyrnën e tepërt, po, sepse po e shtuam, nuk e duam. Po e shtuam tani direkt sheqerin pluhur. Ja, ai ka për të do shkri, edhe nuk do duket shumë bukur. Por u krijua ideja. Duken kaq të bukura, shumë të shijshme. Sheqer pluhur edhe kanell. Mos haroni kanellën. Përgatitini në shtëpi tuaja. Takohemi në salonin e shtëpis. Faleminderit Ida dhe të lumshën duart. Faleminderit edhe ty për ndihmën.